Mendoj që Ylli, Ylli, mendoj që është Ylli sepse sidomos këto kohë të fundit, siç siç ta thash, po. U bë një u bë një një javë kështu që të shoh shumë më të aktivizum në sensin që do me u kap me shumë lloj situatash. E vetmja gjë, e vetmja gjë që mu personalisht më ka bë përshtypje te ti është që kohët e fundit kur kam qenë te Fakiri, sa herë kemi kalu këtej, Na ke fol me na provoku, a kupto, unë e di që nuk kom se favorizohem, a kupto, prej teje ose prej asnjonit, nëpër shumë situata, e vlerësoj që ti e lu lojën tate, por më është duk si ndryshim pllake direkt, apo kupto, domethënë nga kur kishim tjetër marrëdhënie, a kupto, që flisnim, a kupto, për shumë gjëra, le të themi, dhe për jetën jashtë, për këto, çka kishim, familje dhe gjonat, kalove direkt në lojë Ofensive, domethënë ofensive flas lojë sulmuese, më kupton? Po lojë është gjithsesi. Po. Në kuadër të lojës, mendoj që këto kohët e fundit po. je tregu pak. Unë mendoj që ti më ke bo për me ndryshu ndaj teje, sidomos... Isha me Fakirin, si të bonë. Vetëm pak, flas unë tash, se e kryve. Disa gjona tua që i ke bo kundrejt meje, më kanë bo me ndryshu raporti jonë. Përderisa je ti Fakir, normalisht që këtu jemi për një lojë edhe kom me të provoku ty, Krejt, se jemi ardhë për atë punë, po, e kom bo. Edhe disa gjona që nuk kam pas të bëj me mu dhe ty, edhe ti direkt ke dasht me ditë çka ndodhi, tek ndodhi. Nuk më ke besu mu, qysh më ke besu deri para do ditëve, domethënë ke aludu diçka tjetër, ke thonë diçka tjetër, nuk më ke ngu çka të kom thonë unë, nuk më ke besu. Edhe më kam bo disa gjona. Fshehtas, po. Fshehtas, Kam menduar që ta bëj lojën me, a kupton? Tinzar është gjë tjetër. Fakiri e Riku po. Tinzar është gjë tjetër. Sepse është Je mundu me përmend disa gjana, për shembull atje te lopët, këtë tjera që i kemi diskutu bashkë, mi ke mi ke përmend një moment jo, që jo, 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 gjona jo, për shembull kur kam qenë po, te Fakiri. Pse nuk më ke thonë gjatë gjithë kohës? Aty ja bëj hapi bazë si s'po më flet si sa shumë. Po, kam veç pak, ai është provokim, pe lojmë provokimin po, anash. Po. Ama mu më kanë prek disa gjana tua që më kanë bo me u distancu prej teje. Ty të ka vra distancimi jem, se gjatë gjithë kohë, jo të ka vra, se je ardhë aty, je mundu me... Ngom veç pak. Jo, jo, unë tash po flasim. Je ardhë aty, je mundu me më gjujt kunja, je ardhë tu jashtë, ma herët më the manjak, ma herët ma bone the tash e sheku djetë disi. A te manjaku bona po, shaka. Në rregull, okej, tash muno me justifiku, muno me justifiku. Se edhe intrigant, po, hajde. Po, ta ktheva në njëjtën mënyrë. Po, fiks, te lopët atje, disa gjana që nuk m'i ke thonë gjatë javë, gjatë ditëve, qysh m'i ke thonë, këtu në herë, nuk m'i ke përmend. Edhe m'i ke thonë qatë ditë troç, diçka që kemi diskutu bashkë. Kjo është arsyeja pse na jemi distancu. Okej, kush mendoni që Ylli është tinzar? Unë vetëm që dëgjon tinzash. Po, po, ata po. Nuk është tinzari kur një gjë tinzash, nuk është. Jo, kur dëgjon tinzash. Diçka tjetër. Tinzar. Po. Okej, merre një letër. Kur punon Okej. Dhe i na quhet gjithsesi, ë, apo. Kështu dorë. Po që është për ti, po. Po me qenë se... Hajde, ma e tu se pastaj është Frederiku. Hidhe? Po. Spion. Ë Unë mendoj që është Andueli. Po, sepse në disa raste që unë kom pas Kom pas debate me disa njerëz, janë kon prej spionllekut që e ka bo ky, për shembull me Limin. Jo, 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 me Limin, kur jemi kon këtu edhe kur kom thonë që duhet me dal Limi, ky o kon ai që shku mrena e ka thonë, qështu foli Ylli për ty, qështu tha Ylli për ty, edhe mandej o ardhë. Jo, jo, i maj men në senet, domethonë, edhe kur o kon ai i maj men, i kom freskta, edhe erdh Limi këtu, je ul atje, po, po, qështu tha, anej, knej, e ke Bo shpiunin në këtë aspekt. Me Kejsin, masanej na kemi pas një debat për diçka personale temen që unë i kom kallzu asaj, edhe ajo o ardhë ka kallzu ty. Mandej ti je shku i ke tregu Albës. I ke thonë... Valla, të foli, të foli. Veç pak, jo, jo. Më kap situata, jo, jo. situata me 1, 2, 3, 4, 5, Je shku te Alba. I ke thonë Limi, që e kam thonë një, për çfarë? Për çfarë për cilë Kur jemi kanë këtu të diskutu, për për kush që u kon Limi, që u kon Limi në televotim. Jo, Thash do të me dalë po televotim. diskutojmë për nominimin, thamë të gjithë dhe po, ti po. dhe thamë Ylli, tha për ty kështu. Jo, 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 jo. Ky o shku atje i ka thonë edhe jo, Limi. Jo, jo, erdhi këtu Limi më Jo, jo, jo. Kur ardhi Limi këtu tha erdha Andueli atje më tha. Jo, erdh Andueli atje më tha. Për qa, pra, Andueli që e thash, po, ka thonë, Për ato që e diskutum këtu. po për nominimin, pra, dënimin. Spion është. Po. A s'është spion? Jo, më vlla, tash ti ne bëmi pyetje. Është përderisa ti shkon, ti shkon, veç pak, ti shkon edhe i thua atij personi që të foli ylli për ty, që të tha ylli për ty, kjo është spion. Po, Spionllëk është, po, unë e quj spion. Si që bëre ti me Ronin? Qysh me Ronin? Okej, o Andrea, një sekundë, një sekundë. Unë e kesh të fol me ta, s'po kuptoj çka me Ronin. Skajtë, skajtë. Po. Unë mendova që në këtë rast nuk do isha pasqyra jote, do thonë, por mendova që do ta thuash emrin tënd. Emrin tem. Sepse unë mendova, Okej. veç që do ta thuash, do thonë që shiko, duke marrë parasysh gjërat që kam bë, më keni kap për shembull 5 herë duke nejt cebave, duke spionu fjalët edhe duke shku mi thon, po marr shembull grupit tjetër, ose për shembull jam unu me Ronin që Jo, ke më se fut- merrni mu, më tha Dhe po unë të ke Albën. tentu me kriju një konflikt. Pra, Me kënd? edhe këtë- Me kënd? Me mu, me edhe Ronit, e ke nxit A, konflikte. jo, ajo No, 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 no. është konflikti bom që ai më ka kërku falje Ka në Disney kërku. Prime-it, më ka thënë fal yll se unë të kum keq kuptu ty. Keq kuptu ty. Kaq, nuk është spion lek. Më fal, ti ke Është shku i në gojë, kam thonë. O, Ylli, ti ke shku i ke thonë Ronit, Andueli ka thonë kështu, ka thonë kështu, ka thonë kështu, ka thonë kështu, dhe Ronit ç'a ndodhi, ishte te fakiri dhe ishte bush. Te fakiri me thonë një mëngjes dhe ne mendojmë se ma tha, kupton. Po, a ko ka e njëjta gjë që shku ti te Limi? Me ta mbaroj më A ko ka e njëjta gjë? Unë është ai që erdhi për gjobë Albën. Ylli, ta mbaroj. Dhe Më them. se mos se harroj pastaj. Pra, e ngarkove dhe qa bani, qa bani Roni, u tregu naiv, u tregu naiv dhe erdhi dhe doli keq aty. Doli keq, unë mi tha ka 1 2 3 4 5 zona dhe 8 5 ta ran. A kupton? Dhe u tregu, domethënë tha, okay, tha, më fal, tha, dhe erdhi u kap me ty, tha që ti i kishe thënë kështu, kështu, kështu. Pra, ja Po, ke që se tjetër ju mund duhet m'ja bo mendjen që jeni ju, a e ka e kupton? Kur du lajm praj me thau se ai ka gabu, edhe më tha yll, kërkoj falje. Po, Ku është spioni? Ai ka ardhur pasi ka marrë Mund të debatin. them diçka? Po. Mund të them diçka të të sqarojmë për marrëveshje të fjalës. Po. Tinzar është një njeri që dëgjon fshetas, bën merr gjëra fshehtas. Okej. Spion, E njëjta gjë është. mendo, jo, nuk është e njëjta Për sa i gjë. përket sa dëgjimit fshetas me Jo, bëhet fjalë. jo, ajo është tinzar. Spion është një njeri që punon për dikë tjetër. Okej, dhe nuk mund të thush spion kur unë dëgjoj gjëra për veten time. Kur spionon për shumë veta? Një sekond, Po kur dëgjoj. Për veten, domethënë dëgjoj një fjalë dhe shkoj Edhe atë nuk dikujt është tjetër. për një, për Më pesë. Ai fal, spioni. Po, edhe Një po. sekond, të them diçka. Ta përfundoj Jo, jo, Rani. Një sekond, ta mbaroj Dëgjon pak, për mos u veten. nxitoni se nuk e kam për keq, e kam për të sqaruar, e kupton. Po. Në momentin që mendoj që është një, domethënë janë dy shprehje të cilat nënkuptojnë të një gjë, është tjetër gjë, sepse i kemi diskutu. Në qoftë se ju flisni spion, është për një njeri që dëgjon për vete, provokon, pra e përdor atë gjë për gjën e vet, nuk është spion. Spion është një njeri i cili punon për dikë tjetër. Që do të thotë, një Këtu nuk sekond. punon askush për Një askush. sekond. Ideja është që kush spionon. Një sekond. Ylli, për Atëherë, shembull, ti vjen s'ka spion spinu, zama vetëm eme, unë, për asnjëherë. çfarë thonë, pastaj Spion shkon është, deri në- spion është edhe ai që punon me Levicës. Si e konezoja me Mishan, Okej, çdo problemi. spion. Merr vesh një gjë dhe shkon ja thot Po jo, Levicës. Eran, do ke një pyetje. Një sekond ta mbaroj. Një sekond. Ej, mos flasim paralel. Ju lutem, mos flasim paralel. Plevica nuk ka nevojë për spion. Sepse Plevica i merr vesh të gjitha. Pra, në këtë kontekst duhet kuptojmë për kë punon ylli që ti themi spion. Tashi, spion quhesh automatikisht, jo, jo, Anduel, spion quhesh automatikisht. Kaq desha me thonë. Kur unë përqafoj Anduelin, O, Ylli, po ma thot një diskutojmë për fjalë, dhe ty. fjala Anduelit shkoj atë në Big Bastës. Një sekond. Kush mendoni që Një Ylli sekond se po flet pa të dëgjuar Ylli. Po, Të Ylli lutem, mos e mos të bëj këtë. dëgjoj, nuk- Mos e Ja, bëj këtyre këtë. ka Prit të me mbaroj dhe pastaj nuk na nxit njeri direkt. Ta bëj pyetjen edhe kush mendon që Prit pra, ja, këtu tash. Ja, Ylli vazhdon, nuk e vret menjen çfarë po i thu. Po, është mshti me kesh, më rëqë aty. Okej, më falni që e thash juve nuk jeni të interesuar të bëjmë një bisedë të edukuar, të kulturuar. Po. Të paktën, pavarësisht se është me fyrje, të pak a shumë Po për ty është me rëndë. spion. Janë fjalë që i keni përdorur gjithë, kështu që nuk janë. Spion, Qofse është jeni diçka, përdorur, është janë a jemi, aq a i të qëndrojmë fyeshme sa që- marrëveshjes që spion nënkupton dikë Të që fyet. punon për dikë tjetër. Po apo jo? Po më po, që ka qenë komunizëm kjo lloj gjëje. Jo, jo. Kështu ka funksionuar Spion një spiunllëku. lesh. 5 leksh, si quhet. Ai të fikte, po. Ai të Jo, fikte. Ylli mund të spionojë edhe për Po dhe po lekon, kanë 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 fik, ti kanë punon interru, kanë vra. për, e, ku di jo, qofse ai e ka Dedi. bo për limin, e kupton, është ka punu për limin me i shërby limin. Ka bën shumë raste. Pra kupton, është çështje kështu. shërbimi, nuk është spiunlliku, është profesion, Jo, shërbim. se nuk është vetëm ai rast, o rand. Ky vjen për shembull gjon një muhabet te unë, për që afron mua shumë bukur, shkon e thot aty për shembull, ndërkohë një plan që mund ta kem unë dhe ja tregoj me mirë besim e zë. Edhe Që ka ka ndodhur, qenë e një ka rast me se- nenën. po, për Sikur ti shembull, që i armën për qafë, Që po me po na tregoj pa besë. Po flas për ty vëlla. Po jo për mu ke të Qesh fol. pak tash. A, jo për mu ke të fol. Po Big Mama, qeshi pak lutem. Që spion që Po Big Mama, Dhe të Big Mama. Qeshi pak lutem. No, no, dush me fol. Duhet ta sqarojmë, direkt. se Tha mirë Me mu. Pizar, po themi të Le Big njëjtat Mama, me gjëra. mu fol. Se s'jam e s'jam Kush mendon, kush mendon që është spion Andueli? No. Një i fjeri, me pas për flet. Ka i e Ja rolin. Unë më? Çe lexon? Thash e FMG. Këtë ma jep mua të lutem mos ma nda. Tash e them me gjithë. Tash e them atë gjë. Ta jemi në. Me bajt muhabetet prej njërit të tjetri. E kupton, pak e rëndom si term, po pak a shumë. E, njerëzit e dobt kërkojnë aleanca duke bërë tash e them për një moment unë jam në sfidë me ose në debat me këtë, një njeri që ka qefa debat e shton vetë, thot diçka për këtë. Kjo është diçka një term i vogël i njerëzve të këtu, e kupton, të mundnesh. Edhe ai që është më i mirë e ka i qik, tani. Tash edhe me gji, me që kena ndaj shumë ditë, dhe na ka taku, Mira marrë të anë me këtë term. Edhe unë jam marrë, edhe unë një vetëm culpevole. Në thash e theme, me gjana që po jo keq interpretim, se me thonë diçka, me thonë diçka tjetër, me ndryshu, ajo është e keqe vërtet. Duhet thash edhe me gji, po me bajt fjalë, as nuk quhet spion, as nuk quhet intrig, po thjesht me bo aleanca janë bërë këto gjana. Me bë, me kry një aleancë, me ty i mbështetje, me marrë patericë, me marrë çfarë dush, me një litar, për, që Një bazë. Pa, më siguru që nuk po bjen këtë poshtë. Pra, të nuk di ku më thonë, po, pak a shumë gjithë secili e ka. A din vetë varet nga konfidenca që ka gjithsecili me personi ose me mua ose me dikën tjetër. Prandaj unë nuk mund të fus asnjë më shumë më pak se sa vedin. Pra, po, këtë sa fus vedin, do të thonë tonë janë pak a shumë si unë. Tash të me gjithë. Do të zgjedhësh një. Jo, po nëse po fus vedin, është gjithë secili. Federiku mendon që jeni të gjithë. Jo, da. Se, Okej. a është pak a Unë shumë mendoj që jemi Këtë në një disa qikë. nuk Mos jepni përgjigje, po mendoni për Nuk lejohet. Leo tha no. Jo. Do të një. Ose Do me thënë, mos u lodhni më për këtë se ma tha dhe më 700 herë. Andrea. S'kam çfarë diskutoj Allah, se ka drejtë që jam unë. Ti mendoj që po mendoj që Po, më mendoj që jam, s'ka, se kundërshtoj dot, sepse pothuajse çdo ditë ajo gjëja kryesore principale që është këtu në këtë fermë është tash e themi. Se në Askush se din vetëm ma poshtë Andrea, ose këtë, tanë janë njësoj. Gjithë kemi bërë. Tash Kështu unë që se- të gjithë, Andrej. edhe patjetër, është gjëja për cilën është kryesore që merremi këtu. Ta, bëri, ta, tash, Nuk ka bërë biseda, apo jo tash e themi se Po në një farë mënyrë aty kalon. Okej. Nena. E bën Kjo është një mbajtje e modernizuar. Se nuk duhet mendohet. Origjinal, ose mendoj. Po të shon shumë ashtu. Le më kushtë në gjithë historie. Mirë, Nenës i ra tradhtar. Tradhtar, një situatë që e kom pas me yllin këtë javë, unë e kom cilësu si tradhtar, kështu që këtë fjalë ja dedikoj yllit, i kom tregu diçka mbes edhe ma ka qitë llafin. Kështu që Sepse kjo shkon për yllin. A mund ta dim çfarë situata apo? Për kafe, diçka që i kom shef të kafe. sepse ne kemi bon plan bashkë me bo. Përderisa kem tu debatu, Po. Po kërkosh falje tash. Ky tha e ke bo këto, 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 edhe tha, unë tha, demek që se ka dit, ky u konë tu mru për derisa Jo, jo, tash flasim për këtë pjesë, jo, jo, tash flasim. Sikur sonte ne jemi konë tu e bo diskutim për pjesën e kafeve me mshef, do më thonë që ke ide e jemja, edhe thash nuk e di, nuk e kisha bo, se u bo edhe ma herët. Po, okej, e përkrah me njëri tjetrin, edhe të nesrit ku jemi qu, kemi hangër buk, jemi konë gati krejt jashtë, kur jom hi unë mrena, ty të kom pa tu i bo kafet gati pa dijenin tem. Jo që e ki detyrushme me bo me mu, do më thonë kjo ke një lloj tradhtie që ti e ke bo ndaj meje, në rregull. Veç pak të flas, ta përfundoj tani keni replika. Jo, se Andrea deshti me fol. Mandej, mandej, i ke qu kafet, veç pak, i ke qu kafet... Tjetër ke qenë, vetëm ti me nene? Po, i ke qu kafet atje poshtë, të njeshi poshtë, me bërllog, i ke fut në bërllog, edhe kur i shku atje poshtë, i ke, nuk di qysh i ke lonë, tek i ke lonë, ma ke bo mu, futu kënej ka nishi, shko këqyr, a i kom lonë atje, se keni Jo, njeri. i kum lonë, s'o dik mi kum lonë. Po, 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 veç pak. Shko merri, thash, mos me i lonë atje mi pru këtu. Jo, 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 Po, s'është e vërtet, më shefin mal më ke thonë, më shefin mal, më shefin mal më ke Po, dhe thonë. kena pas mi mshet Po, e pse po thu ko pas, pse po, jo, pse po më thu me shku mi marrë me i pru këtu. Po dhe, mi mshet lejthia dhe Jo, me i pru këtu, the. Jo, me i pru këtu, the. Këtu, këtu, No, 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 no. lejthia kena pas. Edhe në rregull, kur erdha unë këtu mi la, kur ke tu i la ti in, kur ke tu i la ti in, edhe, po, më tha një gjë që unë kom thonë për shpuz me A më marrë. akuzove mor zotri, a më akuzove që kom qef A, po dëni me ngua jo, Andrea, se jam të diskutu me të. Okej. Nuk nuk kërkoj falje për akuzën. Jo, jo, se tash folim, sa. Kush me ndonë? Veç pak se jemi të fol. A, po mbaruat Jo, se mbarova, sepse ndërhyjnë disa njerëz tjerë. Tani je kon tu i la këtu int, u zhduk shpuza, u zhduk ajo. Unë as nuk kom thonë ty që kom me mshef shpuz. Jo, më ke thonë. Po, jo, jo, veç pak. Më ke thonë, të kum thonë, Veç nuk pak. ban mu mshef shpuza, se Jo. jo. duhet mu la. Për, për shpuz. Për shpuz, po. Për shpuz. Unë, me, unë e di që s'kom thonë për shpuz, absolutisht. Jo, jo, ngam, okej, në rregull, në rregull, në rregull, unë e di që s'kom thonë. Sa i përket ke thonë për millin, për millin, tha, për mshefin, tha, millin pilojnë pa buk. Tash jo, tash se nuk bën tash me bo, tash me kap millin me mshef. Pse po rranë të s'bën? Çka pasha zotën që shtu të kom thonë, thash millin, thash nuk bën, thash po bën, thash çka dush. Jo, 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 jo. Plus ti ku ke thonë me qu millin, Çka? thash nuk bën, thash se milli prishet. Jo, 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 të kom thonë njëherë, jo, tani, s'është e vërtet as pak. Veç, prit një minutë. Mandej, mandej, basta, po veç një minutë se jemi të diskutu. Mandej, kjo tha, një ditë tjetër, tha, kom me shku, tha, me marrë kashtën, s'kom dash me fol për kashtë, edhe kom ditë pse e ka Dhe se bo kjo. kashtën e kemi marrë vesh, po. Edhe për kashtë, kjo e ka bo, edhe e ka bo me idenë që të diskutu me mua. mua. Na kon tu i qatë na ti kena fol 5-6 ideja cila Po, është më e mira po. për me Pse bo. unë jam bo Po, tradhtar pse për as ty? kisha mujt unë me bo, mi Për mshef çka? vet, qysh i kum shef? Pse as kisha mujt unë Jo, po ty jo, me mshef, ke a? plani mi Si bo ato, si bashk, ato, të nesër si kur e ato, qova po. të nxun aty të i bo vetë. Po, po, Qysh shpejt. të nxun Kafet. aty, po unë të veta ku me qu. Jo, jo, Çka je ka kon me aty qu për nalt llogin? hypën. Unë të veta ku do të me qu për llogin. A, a. Atë veta ku do të me Jo, qu mo, për je kon të i llogin. la end. Je kon të i la end, edhe ma ke bo. Projmi, qa Po. ditë tu kom projmi, edhe të kum thonë, thash, kur s'është kërkush tu, kur Jo, t'ja tu ma kom herët gati, sa thash, jo, unë e ma kam e herët thash, sa mi jo, marr je kon kafe. hypën këtu nalt tu i Mos marr rraj, kafet, se në shef për meje. A mund t'ju them Po. diçka, e kam seriozisht, vetëm diçka. Po. Ju sugjeroj të mos luani më me miellin. Po, Nuk ka luajtur normal. kush me miellin. Okej, nëse S'ka keni luajtur ndërmend kush. të luani. Besoj që e dini që aty është milli. Okej, ju sugjeroj të mos ta mendoni U kon ide. Po. se do penalizoni dhe vetë në radhë parë, pra mund të Po. shkoni me Tani je miell kon tu i la në shtëpi. end këtu, edhe Por, edhe po. më ke kthy, më ke kthy, ti e ke mshef shpuzën, ti e ke mshef shpuzën, ti e ke mshef shpuzën, se Po, qështu se kem e ke diskutu. pas llaf. Nuk është e vërtet që ylli. Tha ylli. Sot e ke pas llaf edhe kur të kum thonë Bombay, Për më ke shpuz. thonë pash aty se kum shef. Po, Thash, kur mos të më u thonë, bëbemi. po, kur të më thonë, hajde shkoj me këshymë Po. shpuzën jashtë, Po, ku e ki e, shpuzën, po. ke thonë jo, Ja, ja. edhe më ke cenu, Ti të më the, thonë, po, teke bo, shpuz teke bo, banjës, teke bo. shpuz banjës, Tash unë po, nuk i loj. tash sikur ti që i ke bo Me shpuz kafe. banjës unë nuk i loj. Qysh? And, thash, Jo, me e ke shpuz pas banjës nuk i shpuzën loj. aty, e ke pas. Jo, jo, se Te the ka uji shpuz jashtë. Do me thënë, Te ti uji ymi ke jashtë. thënë ka Dezëri. ka kështu sfungjere Dezëri. tualeti për të larë. Jo, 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 Po, shumë jo. e vërtet, Çka? shumë e vërtet. Çka? Dy shpuzat janë dhe the janë, dy shpuzat janë dhe the janë që e lojnë banjën. Thash, Po, unë me shpuz ki, banjës nuk po, i loj nuk kom thonë unë mi lajën, s'kom thonë, nuk kom thonë mi lajën. Ato, ato sfungjerat janë me açe që lajmë, që lajmë Ester, pllakat në poshtë. vetëm pak. Që ti mund të Okej, vdesësh po a në jetu- qindën e sekondit. edhe A jetu ngu çka jam të thonë unë, a jetu dash Çaj ngu keni ato. kolora, Okej, alla Alba, me mu çaj fal, keni këto? me mu fal. Me I ty kom flas. thënë i ki sfëngje, po kjo tha pse s'ka sfëngjera, tash i kanë marrë dy sfëngjera, i kanë fut tash me la banjë me to. Tash nëse don sfëngjerin, tash shko kqyr aty te lavandaria, tash kur lshohet uji e ki për mi, edhe nuk ka ardhë. Ke te lavanderia, Qysh? ke te lavanderia, po ti e di shumë mirë që te lavanderia janë me atë, se lajmë WC-n tani se Te po të marrë lavandaria, jo, aty për mi u konë shpuza që kjo i ka la me ato të madhën, gjënë. Nuk lejohet. Nuk është e banjës ajo, nuk është e banjës. Nuk lejohet. Çka si jo? Sfëngjerat janë në rrinë këtu. E kjo i ka la me çato. Nuk lahet sfëngjerat. E po, kjo e ka la. Për mos mi lërë nga shpuze. Jemi pa pasër vërtet. Për çka i pa pasër? Ore, sfëngjerat që janë aty Ti lajnë si e ka këpucët. kupton? Ato janë me atë që moj ti vdes në të shitën e sekundët. Okej, unë nuk i kom thonë i marrë banjës. Po A e ke ka aty- kupton? Ai ke thënë shko te lavanderia, Jo, moj tash e djalë. ki të lavandarisë që ato që kjo i ka lënë, qatë nat i ka lënë me qatë shpuzë. Që ajo u kon atje, që unë e kom fshi kofen me të. Ajo nuk u kon e banjës. Të banjës janë aty poshtë, Aty janë dy zvogla. sfungjera, një që lajmë çizmet Po. me balgat Po. e lopës, Po. që ti do të lash enët Po. me atë, dhe dy që lanë WC-n me atë. Po, kjo e ka, kjo e ka lënë para se me mbet mu me ato të madhen, me ato të madhen. E është e banjës, atë çka është ajo, na nuk dim, unë Janë nuk e di për darek të. me atë të madhe. Me ato pak më të madhe. Po. Kompletet e mia i kum prish, aty na që ku Po, është e po, zeza. ama i ke la dhe ma shpuzën e madhe i ke la. I ke la. Këtë muj, sa dini nga Po, këtu po. se Keni hongër me sfungjerë. Jo, jo, i ke la me atë shpuzë, i ke la. Bajgash. Lare se ke mirë. Kush mendoni që Ylli, ça ishte Ylli? Tradhtar. Tradhtar, Po, që mos është, bëj. po. Thank you. Vetë mos më e pati, si Kush është? Ligma. nga naiviteti. Më fal, o Ester, doja të shtoja diçka tek Ylli. Ylli, në momentin që ti e ke bërë me Nenën në plan, dhe e, planin e Po, realizon plane, Nena, bëj lojra e, më fal, interesante Nena, aty. je një lloj sikur ta kesh bërë ti. Bashkëpunëtor. Je bashkëpunëtor. Po s'ka lidhje kjo Si pjesë, që ishte, ajo e si që kupton. ishte Daniu me Krisën me Keçap. Daniu me Danin. Ata i kanë imun njëri tjetrit, ç'tu është problemi? Jo, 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 jo. Jo, hi ajo mrena. Jo. Po hi mrena ajo. E, ju lutem. E natë tjetër, Bashkëpunëtor në krim quhet. Kur ke Big Bang sa të po muzikë, a rujtë ti qëto në i këshej pa kofet kamerë? Kur? Natën Po që ke po, Big Bang kom sa të po rujt, muzikë, kom rujt. a ne, Po, se jo, fije. se ideja, Edhe e di qa ka jo, jo, thënë, se ideja është që ti e ke nis planin, pa konën e këtu hiq, që to, po, po arrogante, Ruju nga po Nena se Nena arrogante. po bëjnë lojra, po ti A, s'ku si kur ti që më ke thonë mu, mos u afro me nenën. Si kur ti që më ke thonë me mu, mos u afro me nenën. Ja, ja, ja. Tek familja Ja, ja. nëse të Kur kanë ka thonë kthy kjo, kur ka kthy kjo jashtë. Jo, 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 jo. Kur ka kthy kjo jashtë, a më ke këshyrë ti mundësi ma ke bo kështu? Oj pa ftyrë, Që s'ta kom oj bo dhënë pa ty? cip, Jo, oj jo, pa jo. ftyrë, Rre o të këto, të vi se turp, ti qesë dhënë o të tua. të vi turp, ua, Faleminderit. ti e pa Po, cip, je o letër vlla. aty, mos i harxho. Po. Big Mama, Po. i pa cip. Qysh mi qe, ti qe? Ua, di Shumë e thjeshtë. Jo, Çfarë është? Jo, mor, jo. Shfrytëzues. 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 Pse? Pse? Po pse? Një arsye. A pak arsye ka Ylli. A, Ylli. Ylli është shumë shfrytëzues. Po pse? Për krejt raste, këtë muhabetet, shkosh e rasesh te nena të kuptosh diçka për mu, vish te une, rasesh të kuptosh diçka për nenën, shkosh te Esteri, rasesh shfrytëzosh të kuptosh diçka tjetër. Shfrytëzoj situatën e Baby Kiss në mënyrën më ordinere që mund të ndodhë. Është diçka që u shku sot. Është diçka që u shku. A, ky, ky, a, një përkthim këtij duhet të shfrytëzosh. I them që shfrytëzues, si për shembull në situatën e Baby Kissit që para me Linar, e shfrytëzon në mënyrën më ordinere. Ai thotë, ka kaluar. E, po, mromi ishit bashkë shërbim jo. Ai thotë ka kaluar. E latë dhe me shku në Karaibe. Po, edhe të më falë mandej. Pa e ke bërë. A, mi folti, pse s'fleti? Po Pa, që shfrytëzues je? S'ke qef, ha? S'vjen zoni ty, ha? Mama, shfrytëzues, pse? Po që ta kallzoj? Jo, me ty po flas, se ti dush me fol për veten. Po unë ka- Si në intervistë po më. ta kallzova kaq unë s'foli më kanë. Kush mendoni që Ylli është shfrytëzues? Qa thot, jam atë rastin që unë bëra lojë. Ajo në shumica. E randë. Situatës. Me zhurmë në E, la, le mere. Portokallin do marrë. Portokallin e dy. Gënjeshtar. Sa është? Gënjeshtar. Është një minutë se mu më kanë rrejt gjithë këtu edhe po ta. Thuaj ti vetë që na rrejte për Prishtinë. Po, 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 është një gënjeshtër e bardhë. Unë me Andrenë Një hëngrëm më gënjeshtër shumë. ëndërruse, Jo, e hëngrëm. një gënjeshtër e cila Jeni bërë me ngjyra. A ishte shumë e bukur. Tashi më lini të kujtoj se me thonë drejtën gjatë gjithë tyre dy mujve, Rana e fundit, kush e jo, rren e fundit, unë nuk e di kush më ka gënjy, këtu, Hala s'e di. e- e- që t'i them gënjeshtar. Po, një sekond. Unë mendoj... Nene, se e pyta për kafet kush i mçefi dhe nuk më tha që... Okej, për këtë gjë Quhet gënjeshtar. Okej. Nena? Apo kaq? Okej, kush mendoni? Për këtë rast. Për këtë rast, që po. thotë, Okej. Po është mëse logjike që thotë atë po. Da gënjet. Ku e, Elinar? A pyet njerëz. Po pa gjë mua ti. Kuat, kuat. Viki. Vik Viktim. Qa është? Viktim. Të po e lexojmë nga mbrapsht, se kjo s'po e thotë. Vikitima. Atëherë Elinara ka viktim. Kush është viktim? Po. Ata më ndruan dikë tjetër. Viktim kuptimin që viktimizohet e gjitha këto gjëra. Jo, Pra se ne kemi jo, përmendur, viktim ti është je tjetër. viktim, ti je Ti je viktim. viktim. Kush e ka po? Ah, okay, që bie domethënë po, e kuptoj. Bie viktime. Në një situatë, në një Unë e ndjej veten viktim. Elinara. për qa? Ku qa qysh te? Në... Hmm? Për mua? Këtu asnjëri s'ka qef me ja thënë këtë fjalë, po. Jo, mua më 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 thuaj, unë e një veten Ti je viktim. viktimë Erandi, sepse pranon çdo gjë ë, Si që e thonë? qa i thonë. Të mirë që. E merr të mirë qenë, do me thënë, e shikon situatën më mbrapa, do me thënë, po jo se ndihet ai. Po. Ka deli ku të mirë që. Jo, jo, jo. Thotë që bie E kam viktim në tjetër. direkt. Po, bie viktim, unë bie viktim e mirësisë, Beson. e intonacionit, e... Beson shumë. Kaq. I sepse jep besimin e mendon gjërat është Po. më Qa mendon ti Eran? Po, është dashamirës karshi të gjithëve, Po. kupton? po, Për këtë them që. Mendon që jam. Elinara ka drejt. po, ka drejt. Okej, kush mendoni që Erandi është kështu si thotë Elinara në këtë pjesë? Po bie viktim për shembull në në Unë me shumë me kanë njerëz. drejtën duke marrë parasysh që është një super aktor, nuk është se Sa më doj që ai nuk bie aq kollaj viktimë një. Po, bravo që s'bia pa vetëm nëse e Është luan. strateg, është strateg. Më pëlqen që keni mendim kaq të sofistikuar për mua. Vetëm Por, Okej. okej. Nga mirë si ka, ai karshi tjetrit edhe Nëse ma deshe, e ha për momentin beson. Mos e ke- e ke Kjo është kuptove. Po, kjo është letra ime e fundit. Se nuk jam unë viktim që kam ardhur. Po, ti. Bullizues. Kujt i ra? Mua. Kjo është letra e fundit. S'ka ma, ka shkit ma? Jo. Nga në se Do me erdha? Do mere, do me për dashur ti e drejtë. Bullizues Me nofta. me nofta, se është ai që ka shpikur këtë fjalën me nofta, Pse? që ë e parë punës njërë jam akoma me nerva nga ato gjërat e para, po nejse, ë, je bullizues. Jo, du me ditë arsyen pse jam Sepse- bullizues. Je bullizues sepse ke për borxh të në qindën e sekondit, në qoftë se nervozohesh ose bësh ë, ke ndonjë debat ose ku ta Po. di unë, ik moj, qa je ti, kush je ti, këte andej, Nuk këto është budalliqe, bullizim ta ky. kupton? Po unë ndjem bullizuar, për shembull kur ti bësh me Po. nerva, ulëret me të madhe, ik moj, një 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 të përqesh. Kjo është nashta një Qa je Të ti? një njërim ose diçka, ama bullizim Ti përqesh, po dikë. Injorim, mundet me konë. Dikë një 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 një. Bullizim, jo. Shuj, shuj, del, del. Unë mendoj që kjo është hyn edhe te bullizimi. Jo, nuk mendoj. Injorim mundet me konë, bullizim jo. mendoj. Se Injorimi bullizim është ndaj ka. bullizim. Është një nga gjërat që ka bullizimi janë shumë gjëra bashkë dhe përdoret vetëm me një Po, fjalë. një një Përbuzje është bullizim. Domethënë bullizimi përbëhet nga përbu, nga përbuzja, Me nga përqeshme injorimi, këto, po. e përqeshura. Veç mos të harrojmë se kur ka qenë Alba, kur ka qenë Alba këtu, Po. Do me thonë, këtë ato gjana që ju kanë thonë, që kanë, është transmitu si bullizim, ju nuk e keni qujt bullizim, e keni qujt injorim. Të vërtet. Ku jemi tash? Jo Ku jemi tash? Nuk është bullizim, a injorim? E vërteta nuk është bullizim. Sa atëherë keni thonë është injorim, jo bullizim. E vërteta ta që kena thonë. Unë e kam për këtë pjesën që ti të imiton, nëse kur bësh me nerva të imiton edhe me fytyrën edhe me fjalët që flet. Me ty e Jo, me ty e kom se njëjtën gjë bën edhe ti me mua. Jo, e kam vënë që e bën me shumë njerëz, nuk e bën vetëm me mua, kështu që momenti që s'e bën vetëm me mua, do të thotë që ti e ke pjesë tënde, që momenti që bësh me nerva, mund ta E vlerësoj e se Alush, faleminderit shumë. Kush mendon që Ylli është bullizues në këtë rast? Okej, e bën pa e kuptuar. Jo A menon që s'jam? Nuk e kupton. Jo, s'mendoj ashtu që nuk e kupton, unë mendoj që Ylli është shumë i zgjuar. Dhe di çfarë të bëj. Nuk mendoj kur, ashtu si s'mendoj kur vjen muhabeti në debat personal, e qun debat një gjë që është e mirë. Që do të thotë nuk e pranon që dikush ta dojë këtu, ka një kompleks që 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 secili ka komplekset e veta. O, Eran, të më japësh pak ato të lutem që që janë aty me ngjyrë? Mbaruam? Po, ja të shkojmë te lista. Bukur, pa do më që i kena... Kena Kemi tret fjalët. Pasoj që... Opa! Asit. E thuaj Plevicës të na një shpart tjetër. Me çfarë? Ese, gatma. Është debati i parë që bëjmë në mënyrë të edukuar. Po, shyqyr. Shyqyr, e vure re? O, mama, o bo? Po, si ndiheni? U bo kështu. A na bësh në ta bëj? Kanë? Jo e bëj, s'ka problem. Ta unë bukën e serviles. Kush Me servilizëm. Ka qenë Plevice? Shpresoj të mos ju ngecin fyt. Ua, ua, ua. Ja, ja, nuk na ngec, për disa futet mu pjeka në 270 gradë. Shpresoj të mos ju ngecin. Dizinfektohet. Fjalët që që janë gjatë që Dizinfektohet, s'ka gjë. 270 gradë është dizinfektohet. ekzistojnë. Jau. Ha, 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 ha.